Televizioni Ora News ka publikuar skandalin e inspektorëve të AKU-s, të cilët mishin e sekuestruar në tregje dhe dyqane, e kanë dërguar në fabrika salami, dhe sipas kontrollit të lartë të shtetit, qëndron e hapur mundësia që ky mish, pasi të ripërpunohet, të hidhet përsëri në treg. Por situata në institucionin e drejtuar nga Edmond Rushi është më alarmante se kaq. Ky skandal mund të vijojë të përsëritet, pasi drejtoria rajonale e autoritetit kombëtar të ushqimit në Tiranë nuk posedon një dhomë frigoriferike që të shërbej për ruajtjen e mishit të konfiskuar. Televizioni Ora News ka kërkuar informacion për këtë situatë edhe autoritetit kombëtar të ushqimit. Ky institucion na bën me dije se jo vetëm nuk kanë një dhomë frigoriferike për ruajtjen e mishit të konfiskuar, por as nuk kanë marrë me qira ambientet të tilla nga subjekte private. Në kushte të tilla lind pyetja. Ndër vite, ku e çon inspektorët e AKU-s mishin që sekuestrojnë në tregje dhe dyqane? Ligjërisht nuk kanë asnjë vend ku ta dorëzojnë, pasi AKU nuk disponon një ambient për ruajtjen e mishit, deri në fazën e groposjes ose asgjësimit. Mungesa e një ambienti frigoriferik, ku të bëhet dorëzimi me proces verbal dhe të hapur mundësinë që mishi të dërgohet në subjekte të tjera private për t'u ripërpunuar e më pas për t'u hedhur në treg. Teksa autoriteti kombëtar i ushqimit mundohet t'i edukojë qytetarët me fushata ndërgjegjësuese për të kontrolluar ushqimin, ka dështuar në misionin që t'i ofrojë blerësve ushqime të sigurta, pasi mungesa e ambienteve frigoriferike ka lënë të hapur mundësinë e abuzimit.